Alisa, si ishte për ty kjo historisë, çfar ndodhi? Ti ishe aty duke ruajtur dele si shbën çdo ditë që ndihmon dhe babajnë tënë? Po, po. Në fakt, ka qenë pak e frikshme, por u përballova me rastin dhe kaloj mirë, e pështova qengjin. Nuk më kanë besu disa po, prindrit e mi kanë thënë se ndoshta ka qenë një qenë, që mos më friksojnë, po unë e di se... Kush është ujku dhe kush është qeni? Po, po. Po, ti e pej që po vinte drejt kopes ujku, apo ishte e beft për ty, ishte kështu rastësore? Rastësore, në fakt. Do më thënë, nuk e kam frit, edhe nuk e kam dëgju kur ecte, vetëm kur ka hinë një bezdhëmbë dhe e kam marë qengjin. Po nuk pate frik në atë moment, Alesia, që shkove direkt dhe i more qengjin ja të roqe ujkut? Jo, në fakt, nuk kam pas frik. Kam pas frik kur e kam pa, po thash do t'a pështoj. Nuk do të dorëzohem. Ishte një ujk ishte apo ishte ndy ujqër? Dy ujqër. Aman, të lutem fishkëlle, fakt se kam peng jetë që nuk kam su kur me fishkëlle. Asu s'di. Ja nisim ne. Asu nuk di. Di ti fishkëllesh? Nuk e di. E dëgjon. E dëgjova, e dëgjova. Tani, ti nuk do bësh gjithë jetën baresh, ti ke ca plane një jetë, më kanë thënë. Po, muzikën. Sarë që kam diçka për të mësu, i kuloti delmet, i marra dhe ato, mësoj pak me dele, pak me muzik, pak me mësime, kështu vazhdo njeta. Flokët i ke ka i gjati. Sa të gjata i ke, ama në të shikën pak. Sa të gjata i ke, sepse... Për të ngriti për pjetë, ja. Wow! Dhe më në, i pas ke më gjata se bora jondën. Po, po. I ke më të gjata. Po, si a bënd, dhe më, kur tani, apo i mbledh, kur del me dele. Po. Pa tjetër i ndjedhi kapi, se nuk i lenë shurë. I ke vendosur emra i thëret, apo? Po, ka plot, ka Kurdele, Sara... Shumë. Vërtet. Në fakt, sa herë që i thiri dhe vinë. I thëret në emër? E ka mësuar emrin e tyre. Po. I thëret në emër dele se dhe vjen dele. 17 janë, i banë më ndonë. Po. Ashtë si sa një redaksi lajmesh. Ja, Lesja, i ditë të gjitha protestet e... Qo banë lëkut, për shumë, diti mjelë është delet? Shumë, e kam mësuar edhe atë, nga mami.